Vend të, mas të na ikin kamerën. Qo bën? Dhe në mu Lala Kuric. Wait. He. Njëri ke këtu. Njëri. Jo, jo, janë të ikë. Po, e të ma para. O, dea, e të ma para. Lo, jo të ikë në trekantë qitë. Ti e la gjithmon këtu. Je la gjithmon këtu. Nuk do të duke sot. Se ka i mua bet ashtu, se di pse. Kosë kështë qitë. Bokor, ajde këtu para, lajde të këtë cepi, ikme. Bësh qef. Le, le.